kod nas. Ajne mir qyshini. Mir. Ju sjeni. Mir do farmë, ju qyshini, ajne mir. Mir. Si ti pështë kam këthira, vajle. Nuk pëndin, a? Jo, ti be. Lec. A është e vërtit, se me datën, 30-10, këti viti, rrëthurës 23:50 minuta, ja ke vjellë në vlerë prej 10.000 euro, zeqer matrangës, pare cash. Ti, për letë, po vëllohet, i ka marrë. I ka marrë, 10.000 euro e ka marrë, po këtë jënë përëntuë. Je korruptuë? Po për vëllohet, unë e këm pare, i mora, tak, ka marrë, i këm shtipa rjeti. Po, e vërtetësht, po ty bërë. Letë. Falë, për letë. Kështu, për mësë me hapë në rast, për mësë me të quë ty në mbajtjen, në bërg, a ka mundësi ti me ja këthy paret, edhe ne për mbyllëm rastin. Vëllohi! Po pse o letë? Unë ja kam vjerë që mësë me ja vonë kur hesh paret. E pse? Për me thy, e kështë amon i kredi, në që pëthëm. A? A, pro!